Përshëndetje të nderuar shikues, për i takojmë edhe këtë të njëjtën me emisionin Karriera. Do të flasim mbi shumë tema të rëndësishme, do të flasim mbi luftën e 2001-shit, një luftë e cila në të cilën realisht u derë gjak për lirinë tonë sot që e kemi. Atëherë me mua në studio për të diskutuar për shumë tema të rëndësishme të luftës, është zotri Fazli Veliu, i njohur me ofkën Daja. Dajo, mirë se erdhe, faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit mi se u gjeji, faleminderit për pranimin të ujtë. Dajo, si pike parë ne do të shohim një video dokumentar shkurtër për jetën dhe veprën tuaj dhe do të rikthehemi në studio. Ndjekim dokumentarin. Fazli Veliu, Daja, i lindur më 4 janar të vitit 1945 në fshatin Kollare të Kërçovës. Shkollën fillore e kreu në vend lindje ndërsa të mesme në gjimnazin e Tetovës. Punon si profesor i gjuhës Shqipe në gjimnazin e Kërçovës deri në kohën e diferencimeve kur edhe ndiqet nga pushteti atëhershëm Jugoslav, që si i ri, fillon veprimtarin kombëtare. Largohet ilegalisht në Zvicër ku vazhdon veprimtarin e nisur nga Jusuf Gërvala, Kadri Zeka dhe Bardosh Gërvala. Emrohet udhëheqës si LPRK-s, Lëvizja Popullore për Republikën e Kosovës, që më pas emrohet LPK, Lëvizja Popullore e Kosovës, që njifet si themeluese ushtrisë lirimtare të Kosovës, ushtrisë lirimtare të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanocit, si dhe ushtrisë lirimtare kombëtare në Maqedoni. Për këto dhe shumë tema të tjera, Daja sot i ftuar në emisionin Karrierat. Atëherë ndoqëm jetën dhe veprën e zotri Fazli Veliut, Dajës. Më 16 shkurt të vitit 2001, në Tanush filluan luftimet e para guerrile ndërmjet policisë dhe ushtrisë Maqedonisë kundër ushtrisë lirimtare kombëtare dhe ra dëshmori i parë UÇK-s Muzafer Xhaferi. Për këto tema, pra, si që diskutuam edhe më parë, do të flasë zotri Fazli Veliu. Dhe si pike parë, në tregoni, a është LPK-ja themeluese e ushtrive kombëtare? LPK-ja, a është themeluese e ushtrive kombëtare? Lëvizja Popullore e Kosovës vjen nga lëvizje të thjera të cilat kanë qenë pararendës e të saj, nga lëvizja revolucionare për bashkim kombëtar, që ka qenë e kohës Adem Demaçit, vazhduar me lëvizën socialiste shqiptare, këndej, mandej me lëvizën kombëtare të cilin e ka udhëheqër Jusuf Gërvala një dekadë në këto vitet tona, nga vitit 70 deri në vitin 79-80, kur ka dalë në emigrim i ndjekur, vjen nga lëvizja popullore për Republikën e Kosovës, deri në një kohë kur është mbajtër kuvendi i Kaçanikut dhe mbasi e ka krye një mision të vetë, atëherë ka kaluar në lëvizja popullore e Kosovës me vizet e saj. Dhe si e tillë ka pas mundësin që të deportohet dhe ma thellë të masat e gjëra, edhe mbrenda dhe jashtë vendit dhe të ngritë në nivelin e dur masat për të borë protesta për të bërë veprimtari të ngjeshur, po njësë gosisht nga jashtë mbrenda ka drejtuar kuadrët e përkushtuara nga viti 1984, të cilat ka lartë nga meset studentore, nga prudeset e studentve, nga ata që e filluan kundështimin në mezët e studentëve, sepse i kishin ushqimet edhe mirë mbajtjen në nivel shumë të ullët, dedet të tjera të cilat u zhvilluan, fillimisht në Prishtinë, vazhduan në Ferizaj, më gjarë e gjatë në Lapë dhe në gjithë hapsirën shqiptare dhe kaluan edhe në Perëndim. Gjatë asaj kohë, unë si ndjekur, kam qenë në Perëndim dhe atje kam pasur fatin, ndosë edhe më gjithë shumë të madhe, që kam takuar përsëri Jusuf Gërvalën, Kadri Zekën, Bardosh Gërvalën në dasmën e tyre, për Kadri Zekën në vitin 1981-82, nga e cilë dasëm, u bë manifesti i madhi bashkimit i gjithë shqiptarve, dhe aty nisi iniciativa
për të hyrë mbranda vendit djemë më të gëzimshëm dhe për të ardhë nga vendi i jashtë vendit djemë të gëzimshëm, vajzat dhe të gjithë të qerit të cilit kishin qenë edhe në burgje dhe qëndronën në burgje për të bërë një jetë pandarë për pjekin tonë për qeshen kombëtare. Prandaj, nga të gjithë këta dhe këto, Lëvizja Popullore e Kosovës e ka meritën e saj të deklaroj hapur se e ka themeluar ushtrinë qelimtare të Kosovës, pas saj u që përmë bën dhe mandej ushtrinë qelimtare kombëtare këtu. Por, vendi që përmendet se ku është dhënë vendimi në shkrimi, ne nuk e tregojmë, sepse ne nuk duhem të tregojmë atë që është më me rëndësi se kjo. Pra gjaku i derdhur për liri, aty është themeli i ushtrisë shqiptare të përgjithshme dhe të bijave të saj që për më bëhë ushtrisë shqiptare këtu. Nga i gjak i derdhur për liri, nga ata lotë, nga gjirës e punëtarëve mbrenda dhe jashtë vendit, nga fondi vendia thret, mandej dhe liria kombëtare, a shkryuar mundësia që të bëhet ushtria e parë pas gjesh kastriotit Skënderbeut me formacione, me emblema, me të gjitha shenjët e shenjta për të luftuar për liri, barazi dhe pavarësi të plotë. Brenda vendit janë shenjat, jashtë vendit kanë dalë dhe i kemi sublimuar dhe mund të thamë lirisht kemi dhënë dhe emblemat. Emblemat janë të rrethit, të rrumbullakta dhe emblema e parë është edhe me shenjen e verdhë rreth e rrotull që do thotë të fitoreve. E dyta, pashtëve që për më banë e quim të fitore, sepse i kemi mundur atë që sërbët dhe i kemi fituar luftën dhe këndej ka qenë për barazi dhe mund të thuesh kemi dalë të barabart, por nga ana morale, nga ana e fortës dignitetit, ne kemi nga ndyrë mbi të gjithë. Kush dhe pse u adha emrin Daja? Kush dhe pse u adha emrin Daja? Si me ndoni për... Kush u adha Novkën Daja? Por Dajun e kam pasur qishë në vend lindje nga ne i patëmbesat. Ndërsa në përëndim, ne e imi grumbulluar shpesh të unë, në banesën ti me para dhe të Aljahmeti, në banesën e ti. Dhe kur kam shkurën ati, ata nuk kam të rigur emër në bëjëmër, por ka thonë vjen Daja. E më ndëj, ata të gjithë e kanë përhapur për ati që kjo është Daja që vjen nga ona Uskanët, nga ona e viceve tona dhe më kanë deruar ashtu. Për ndryshë unë i kanë pas të tjerat, Novka, dhe më thanë, që i kanë pasë një legalitet nga vitit 1978, 79, 80, 81, është Bujar Gurra që për herë parë po e të regojnë publikishtë, ndërsa në libën e ri, zërë i huës i mërgjintarve tanë, delë punimi, hyrja e parë i libret të parë që është botuar të, që e kemë botuar të Adem Demaci, Gjarpit e Gjakot. Hyrja e parë është e imja, ndërsa analiza tjetër shkon nga Jusuf Gërvala. Aty është emri dhe mbi emri tjetër Bujar Gurra. Ndërsa mbledhen e partë përgjithshme që jam zgjedhur unë në viti 1987 është Andoni. Para këtyre është profesori nga gjimnazi i Kërçovës, dhe njëherë nga Tetova. Ma herë ka qenë Migjeni këtu në Tetovë. Mandej është edhe Fatmiri, i ngjitur një emër që më ka pëlqyer mua nga nipat tanë, që jashtë përkushruar shumë i ri qeshqës e kombit tonë, Fatmir Limani. Edhe të tjera, të cilat nuk është nevoja që të regojmë këtu. Dhe me thënë, keni pasur shumë Novka, hë? Nëntë i keni pasur. Nëntë Novka, po. Dhe jo, ku lindi ushtria Qlirimtare e Kosovës dhe ku ajo kombëtarja? E para është themeluar në Kosovë,
në vitin 1994. Kishin ndodhur ngjarje këndej. Në këto ngjarje ishin zënë disa djem, nesën e tyre ka qenë dhe vllai im, Rydi Veliu, nga familja Krasniqi, në Jazë ose Jazhencë. Në vitin 1993, para praktisht, janë mbledhur nga gjitha viset në katundin tim, Kollar quhet, ne e quajmë tash Lëvizje, sepse i ka mbetur shumë emri në atë mënyrë, pse janë krijuar shumë kushte për të bërë një rezistencë. Dhe në pranverë është mbajtë mbledhja konsultuese, ndërsa në verë, në Korrik, fillim gushtit, ne me shokë kemi hyrë ilegalisht nga gjitha anët dhe në Prishtinë të Breshorët kemi bajtë mbledhjen e përgjithshme, ku kemi mbledhur materialet e duhura, kemi lezuar ato çka duhet, hyrjen kuptohet si udhëheqës, unë dhe plotësimet shokët, njëkohësisht edhe është marrë vendimi për të bërë kundërvënien tonë, sepse kemi qenë të detyrueshëm ta bëjmë këtë, sepse zullumi është rritur dhe populli ynë ka qenë drejt sfidimit. Në vazhdim, kemi gjetur një vend të përshtatshëm, jo privat, por të redaksive tona, ku ne e kemi marrë vendimin tonë dhe ai vendim ka ecur 6 javë derisa ka arritur në Shkup. Edhe këtë nuk e të regojmë, sa është nevojë. Nga informata e para është dhënë në Shkup. Nuk e ka ditë atë shkësh. Mandejtë të tjera të janë dhënë në teren, dhe kanë pritur se qëfar do të ndodhë me simbolet, me shenjat, me emblemat, kush si. Me qëtë që ne kemi pas një hapsirë më të gjërë, më të përstatshme, deri në Shqipëri, deri në terrenet tona, më të ndukadin, edhe ma në fundë drejmi, se lapë, atëherë ne e kemi mund të bëjmë emblemat tona, të cilat ma në fundë unë vitën të kratë e djemëve dhe të vajzave nga vitin 1996, të disa. Ndërsa të parët e cilët e kanë dëshmuar luftën e tyre, vazhdimisht kanë qenë jasharat, janë qenë mehajt, kanë qenë shumë djemë të ri, por është Adrian Krasniqi me shokë, dhe Agim Bajrami nga Kaçaniku me di shok, me Gjeladinin, me Besnikun, edhe të tjerë. Kjo që ne nuk mburremi duke i të riguar këto ndjarje. Këto ndjarje kanë qenë të dhemshme dhe të mundimshme shumë, po një kosisht kanë qenë edhe të përgjegjësisë të madhe për të bërë një pun të atilë, por guximi më të madh dhe kanë marrë brenda vendit djem që kanë vënë gjoksët e tyre përballë makinerisë vrastare të Serbisë dhe të ndihmuesve që kanë qenë nga Bosnia, ka pasë, nga Kroacia, edhe nga Macedonia, nga Gosivari, sidomos që ka pasë edhe nga kjo anë të rënë atje, sepse kanë hyrë të dëmtojnë kombin tonë. Dhe kështu është krijuar mënyra e veprimit, të tjerat nuk të regohen ende dhe është vetëm gjysma sa që të regohen këtu para jish, të tjerat janë të tila që janë arkivuar dhe mbetën të besuash me gjithë kohën që të mos zbulohen. Dhe jo, sa e vështirë ka qenë të organizohet Lëvizja dhe Ushtria Shlirimtare? Sa ka qenë e vështirë organizimi? Ka qenë jashtëzakonisht i vështirë, sepse është dashur të vinë djemë nga jashtë në mënyrë që të mbajnë forcën brenda vendit, sepse kanë qenë në gjyrë këtë pushkës e gjithë. Ne mund të regojmë rrasjet tona që nuk është mirë të regojmë. Ne kur kemi kalu nga anë në sharrit, ne kemi kaluar për mes automatikëve dhe kur në kanë dalë, ne kemi pasur dokumentet të tjera. Por ka pas rrasje që në kanë dalur dhe ne kemi kompromituar. Ata u kemi dhënë tallë dhe ata s'kanë ditë se jemi ne. Edhe ka pas rrasje që kemi marrë vendimin në Prishtinë kur kemi shkuar, në 1993,
që në kanë dalër afer Komogravës e tjera vendeve dhe ne kemi thonë se jemi dasmorë. De facto, ne kemi qenë luftarët e lirisë. Dhe ata kanë qenë gati që të në qënë në pikat ku kanë qenë policare, por ne kemi kompromituar. Kanë garendur mas talësh, mas markash në të kohë dhe kanë shkuar. Edhe vetë ne nuk e kemi ngucër në atë mënyrë. Ka pas rati që i kanë lanë dhe armët, po që kemi prekur ato. Po, sa o ta kanë gjemve të ri, generatës e ri, ne nga viti 1994 kemi pasur të Burgosërit, që këna ka nërë gjatë vendit dhe i kemi strehuar atje. Ndër këta ka qenë edhe atë që përmendet të liu, edhe ka qenë Emru Gjemali, ka qenë Gafur Elshani, ka qenë Gjavit Aliti, ka qenë të tjeri që ka nërë me radhë, Beqir Beqa të redaksis, Avni Dehari Maheret, shumë djemë me vajza, ka qenë të përkushtuar që kanë shkurë në për shtigje, shumë të vështira, disa dhe kanë janë ngurosur dhe janë stepur në Alpet e Slovenisë, kanë betur, janë këty, disa kanë ngrirë, edhe ne prej andej kemi marrë emrin Krushit janë të ngrirë nga Ismail Kadareja, ndërsa sot e të tje i quajmë Krushit nuk janë të ngrirë. Edhe ne vazhdojmë tashit të tje të veprojmë për t'i diruar ata të cilit në mungojnë shumë edhe i mungojnë kombi tonë edhe duhet t'i ndirojmë vazhdimisht sa t'jetë jeta. Pa, dhe jo, kush janë bashkëveprimtarët tuaj më të mirë fill të kohës së LPK-së, t'i themi? Kush janë bashkëveprimtarët tuaj? Ne do të rgojmë vetëm ata të cilit që janë të ndërruar jetë dhe me thanë që kanë ranë në luhë, ndërsa të tjere të letë dëshmonë vetë, se nuk e kemi zakon të i të regurim basi nuk e dim se qëfar mund të ndodhë me ata, se ku du të shkujnë. Qëfar mund të ndodhë me ata? O, ndodhë për shembol, ata që i formujnë parti, ose organizata më brenda një pushtuësi, ata nuk e kanë ma programin e Lëvizjes Popullore të Kosovës. Ata kanë kaluar një program që është i përshtatur me situatat, me vite, dekadat, por që nuk janë me karakterin e bashkimit kombëtar, nuk janë me karakterin e qlirimit të vendit, edhe të besnikrisë të hershme, edhe të betimit të madhë që ka qenë të vëdritin për njëri tjetrin. Dërsa tash nuk i përmendim. Dërë ata të duhet të përmendim janë përshemur Femi Ladrovci me Gjiv Kresniqin, një vigan i madhë, e i cili ne e quim bërë mbërujtës, mbërujtë e jonë. Aja është përgatitur gjithë kohën, në basi ka ardhë nga burgjët të ne, edhe ka hyjë në Kroaci, së bashku me shoqin e shokë, ka bërë luftën në Kroaci, së bashku me të tjerit. Mëndaj kemi pasur i Ilirko në Shefcin, i cili ka qenë njërë ngërë të parët që ka hynë teritorët tona, por që është vrarë edhe ndë nuk djetë se si u vrarë, por a vrarë nga forcët e përbashta, edhe sërbe edhe të tjera mos i përmendim, në kufi duke hynë Bajram Sur Këndej, djallë që gjithim shumë në atë kohë. Mëndi ka pas edhe të tjerë që kanë hynë dhe kanë betur janë vrarë. Për shambullë, ka qenë arishtë Feri për i Këndej, nga Kumanova, dhe që i ka përfundu në torturë. Ka qenë beqin lemane që mund të përmendin që sa e të shmarë. Nuk mund t'i përmendin, pse? Pse shumë gjëra stepeni t'i përmendin? Po, ka kohë për ato për t'i përmendur. Do t'i përmendin njerë këta. Do të shojmë atë tje. Dhe të tjirë të cilët i kemi pas në anën e Gjilanit, gjemë të mirë të përkushtuar. Disa i kemi të gjallë shkryin veprat e tyre i ashtë vendit, për të rëngët në brenda vendit. E kam buzimi që ta dregoj, për shumë, besaj që ajë nuk ma qënë për të madhe, Agim Sulemani ka hyrë në viti 1985 i pari në brenda vendit, dhe së bashku me Alehmetin kanë arë në terenin tonë, dhe kanë vipruar. Janë këthirë ata, basë dyre ka ardhë Gafur Elshani, i qëri vepronë si avokat në Prishtinë.
Kemi pasur djemë që kanë ardhë dy të ranë, janë të Sulemanët nga Ferizaj, edhe Gruseldi edhe Bajrami. Kemi pasur një që ka ardhë dhe ka hymë brenda, I cili fletë para jush. Pa. Në më thënë dhe ju jeni një ndër ata. Në tregoni dajo, cili është roli Adem Demaçit në ngriqin e vedijës kombëtare dhe frymëzimit të gjeneratave? Roli Adem Demaçit. Në gjithë historikën tonë, kanuni Lek Dukagjinit, Lidhe Shqiptare për Zrenit, të tjerit, kanë lanë amanetit të patjetërësueshme. Fjallë të patjetërësueshme, besë të patjetërësueshme, që të mos e shkelë pragun e derës I huji, pas zotin e shtëpisë. Kjo ka arë në kohët shumë të vështira të Rankovicit, kur kanë hyrë, kur kanë dashër, si kanë dashër, në për shtëpit e shqiptarve. Në mëngjes heret, ka qenë fjalla hape derën në gjuhën slave, otvori vrata. Të tyre, janë të merruar të gjithë, dhe kanë qenë detyrueshëm që të marrin një mjet për të mbrojtur. Dhe kanë gjetur mjet për të mbrojtur. Me qenë se ishë Jugoslavia dhe në vazhdim kanë pasur ma shumë spionë se të gjithë Jugoslavia dhe Evropa, ata I kanë pasur mbrana familjeve të tjilë që kanë të reguar se kush që ka bërë edhe me qëfar mjeti është furnizuar. Po ka pas rastur edhe që s'kan pasur mjetë, por që I kanë shpifur dhe kanë qenë detyrueshëm të shesin një kafsh të pijake që të blejnë edhe të dërzojnë edhe pse s'kan pasur. Nga kjo, nga përvoja e madhe e vlezërve tanë të Kosovës të cilit e kanë, se në shtëpi duhet të kesh njëri të ruaj familjen, një të kesh për në trekë, që të bëj qëka duhet të bëj, dhe një për në male që të mbroj gjithë vendin. A I kanë familjet shqiptare këto? Sot? Sot, familjet shqiptare e kanë këto tre personat? Një familje shqiptare ka këto tre vetit? I kanë? Kanë. Kanë njerë që do dalë nesën ma? Po, kanë. Me ndoni këshu, e? Po, në këtë vij, duhet të tregoj këtë, Se djemë që kanë anë nga burgu nuk kanë dashtë të kthejnë më në burgje. Se kanë provur të merret. Edhe ata kanë shku në malja, po? Kanë betur të paft. Të paft dheri në qenjen e tyre, jo në fityr vetëm. Por edhe të mos lindin fëmima. Për ndaj, këta janë përkushtuar që të bojnë luftën për liri të tjere të kenë djemë e vajzat të gëzojnë lirin. Kemi fakte. Tjetër është që ka qenë burnia mbi të gjitha. Nuk ka guxuar njeri t'i bije shqiptarit me shuplak dhe t'i bije plisi, kësula. Po që se I karan, karan familje. Dhe kemi një rast që është kom kryç një shqiptar bez demonstruzve. Edhe pse ka pas shumë rëmuj të madhe, policë kanë qenë nga gjitha anët, asë kush ka guxuar t'a prek atë, njëri që ka qenë mdojshë e moshës 65 djeqare, ullër kom kryç me plisin se kanë prekur sepse e kanë di që ditë do t'i dalin zotë ati. Dhe kanë pasur të tjera raste, anët tona, të cilat janë të besës e madhe, ata të cilat kanë qenë të djast, të arsyshëm të kësa ande, Televizis Nacional Demokratike Shqiptare, të asaj kohë, të pas luftës e dytë botërore të organizuar dhe në vitin 1928 në mesën e cyrilëve, jemi edhe ne, generata ime, kurën e kurës nuk janë pajtuar me sënduësit e huaj dhe kondashër që të bashkojnë kombin tonë. Tjetra vështirësi është ajo se kur ka hyrë një në I burgosën brenda, ata e ka mbrojtë edhe shoqe e ti, edhe vajta, edhe nana, edhe gjallë, edhe baba. Një rast të këti dhe kemi në të tovë, ashtë Rafia Lili, me gjithë familjen e ti, edhe këta njërë së bashkë e në mbrojtër.
së bashku e ndamtuar, së bashku ka nga një. Dhe kemi raste tjera, në anën e sharrit si da matë, dje me vajza që janë plagosër dhe s'na kanë treguar plagët, në mënyrë që të vazhdojnë luftën. Mm-hmm. Dhe në mbramje nuk janë kthyrë, pse nuk kanë qenë të zotë të mbronë, de facto si të mbroqin, kur janë filmuar nga gjitha anët, edhe me mjetet e randa, me sidomos në anën e Slupçanit, në anën e malit të Murmës e të Karadakut, në anën e Malësis, këtu. Të sulmuan në atë mënyrë, sa që nuk sulmuan ashtu as të hujt, e jo qytetarët e njëjtë, të cilit kanë bo, kanë pregadit bukën për të gjithë. Dhe njën nga ato, është rasti i tërmetit e Shkupit, që ndodhi dhe gjithë kombi shqiptar, i kësaj anë i strehoj ata të cilit ishin nga Shkupi, të gjitha kombeve që jetonin në Shkup. Po nga kjo, ishte edhe tjetra që i kështë humbur besën, fjallën, edhe besimin të kë të huajt shqiptari në atë kohë, dhe dy raste janë ato, të cilat neve në kanë prekur shumë. Një rast është në Pej, kur kanë hyrë mbrenda në tregun e Pejës, edhe dy policë kanë borë mungë i kanë rahur të gjithë. Rasti tjetër është kur i kanë marë në do hotelit e Pejës, disa vajzë dhe gjyë të këndojnë, edhe të rejnë të shërbejnë në hotele, e kanë dashër t'i marrin. Dhe njëra nga ato vajzat, mas ja kanë marrë motrën, e ka vetë dasër që të marrë automatikun edhe të bëjë historin. Edhe e ka bëjë. Edhe mandej, gjithë këta. Edhe një automatik që kanë vetër nga Afrim Zhitia është bartë të përdurët e luftetarëve të lirisë, masin edhe të qlimtarëve të anë, të cilin ne ka të reguar Ahmet Haziu, bashkëmëtori më ngusht e Demdemaqit, i cili ka sakrifiku jetën e ti për të ardhur në Perëndim, ilegalisht, në mbledhjen e partë për gjithë me 1987, kur për fatë timin, të familjes timi, tuin e të popullit tim, më kanë zjedhur, më kanë dhanë besimin mua, dhe në vitin 1998. Për atë periud, unë mund të them lirisht se nuk ka pas asnjë luhatje, asnjë dezertim, asnjë largim nga Lëvizja Popullore e Kosovës në ndonjë subjekt tjetër, asnjë dorëzim para armiqve, pushtuesve, asnjë antar nuk ka qenë i dyshim para masave, para njerëzve, para familjeve, dhe ne kemi qenë një familje e madhe, si që mund të këtë qenë dikur një familje e madhe, 100 antarëshe, e ndë një zotit e shtëpijës në Kosovë, që kanë bajtë rendin nga u borri dheri të gjaku. Prandaj, i gjithë këtarë kanë dhanë atë fritë të madhë, të besueshmëris, të guzimit, të adetaris, të dashuris për atë dheun, për njerëzit, që njerëzit tanë të mos mbesin këtu, por edhe në luft të kthehen nga Gosjevarit e Tova përsëri në Vllace dhe në Venlindje, nga Shqipëria, nga Tropoja përsëri, përmes bombash, përmes shpërthimesh, disa kanë hyrë në shtëpitë e tyre dhe janë dëmtuar shumë, duke hapur frigoriferët, ka pasur bomba, janë dëmtuar, ka raste që kanë dëmtuar kam, dur, ka raste që janë vrarë, dhe gjithë kjo na ka bë të tillë që ne të jemi të pasqyeshëm dhe nga dënjes. Dhe jo, ne do shkoputemi për pak publicitet dhe rikthehemi në studio. Të nderuar shikues, shkoputemi për pak publicitet dhe rikthehemi përsëri në studio. Atëherë të nderuar shikues, po rikthehemi përsëri në studio, do të vazhdojmë bisedën tonë kushtuar
Ushtrisë Lirimtare Kombëtare, kushtuar luftës së 2001-shit dhe shumë temave të tjera të rëndësishme. Da jo, folëm gjëre gjatë për Adem Demaçin, folëm për LPK-n si themeluse ushtrive kombëtare, por cili është pse pikërisht Alia Meti u emrua komandanti përgjithshëm i Ushtrisë Lirimtare Kombëtare? Pse pikërisht Alia Meti? Ore dhe një fjallur popullore, thot, ku edhe më gju, zombi shkan gju, o, duhem i të dilni ati, është mirë, që të shkarot. E para, ndër të parët ka dalë nga studentet që kanë bënë protestat në Prishtinë, edhe është mbështetur të ne. Historikë është tjetër që ta të regojmë ata, por ne e përën e pare kemi këthyë në Vellingje në mënyrë që të vepruj. Këndi se e pamë si përëndimi ka dhe problemet të tjera dhe se do të nabetit njëri për të vepruar në brenda. Dhe atje në ovranë tre vëpëntarë të shurë, Jusufi Kadri Bardoshi, dhe nuk donëm që të rritë ta në dikushti vrasë atje. Ne që ishe më të më shurë, thamë do të vazhdojmë jashtë ata në brenda. Por këj përseri u ndoqë dhe u këthi të ne atje. Edhe këty nuk e zhëruem shumë, por ishte njërin nga ata që nuk doron të mërgimin. Alia Meti? Po, mbrana kohës, unë kam takur atje në Hyberishën, një moshaniki këtyre djemve të rive, dhe unë kam lutur në hyun që të qëndroj jashtë vendit. Ai nuk ka dashë të rri jashtë vendit, edhe shakët e ti, se do mos zjeshëm si ju, Hasan Malaj, Sajmi Jusufi, familjet e tyre të tjere në Gjilane më gjarë, por që ajë në basi ka qenë ati guzimshëm, unë kam qenë i detyrushëm të i themë rrugën e mbarë ati, gjalli, po i kam dhonë fjallet se do të takohemi mërënda vendit. Pasi ka ardha i mbrënda vendit, unë kam qenë aj që kam barë basa ti. Po unë s'kam mund të atakuj, unë kam pas teren tjetër. Terenim ka qenë, mone të regohet vetëm një, me Prishtinë, tjerët të regohen. Dhe mua më kam betur brigë që se takova atë djallë. Kjo që në atë ko, duhet të plësoj dikush, dhe u paracit vëlletarë vetë Alehmeti dhe Agim Sulejmani. Në vitin 1985 kanë hynë brënda vendit. Në basi kanë dhanë provën e parë, se janë të guzim shumë, dhe shkojnë në vendit ku duhet, i kanë cilë rezultatet e tyre, rezultatet ishe të binë lidhet e mbrënshme të burgosërit jashtë vendit, ne nga jashtë të shtypim zërën e Kosovës, dhe të bëjmë rezistencën tjetër materiale kundur këtu, të ndihmojmë familjet, edhe i kemi arritur dhe të fondi Vellingja 3, më vonë. Në basi është këtyre atje, kemi dashë përsëri të vazhdojnë të tjerit. Këta që i përmenda më herët dhe shumë të tjerë kanë hymë brenda, kanë dalë jashtë. Po kur erdi puna për të ne, o në vitin 2000, kam qenë në Prishtinë, puna imi se kam qenë, kam promovuar librin e parë Ushtrisë Lëvizje Popullore e Kosovës, Ushtrisë Lirimtare e Kosovës, një emblem, një qëllim. Kanë ardhur të gjithë, nga gjitha vitet, në Prishtinë e kanë ndjekur promovimin. Mbrana asaj kohë kam kaluar në Lukagji, dhe atje kam përgatitur terrenin për këndej për ata djemë të cilët nuk kanë mund të kthehen më në vendlindjet e tyre, mas luftës së Kosovës, 99. Në atë kohë, unë lidhjen përsëri e kam lidhur të një sektori veçantë, që është formuar pak më vonë, por për këto vitë, ndërsa në Kosovë më herët, dhe njërën nga ata ka qenë Alehmeti, por me emën tjetër, Abazi. Dhe këtyre njerëzve në Dukagji nuk kam dhënë... Alehmeti me emër tjetër? Oh? Ali Ahmeti me emër tjetër. Atje kanë thirë Abazi, se ne kemi pas emër që i kemi vënduar vetë, që mos njëhen, se kushem. Po fjalla Abaz nuk ka ndë një kuptim të rëndomt. Onë do të atërë sot për sot. Afrim Zhitia ka qenë aje që ka qenë A, Zhë,
Afrim Zhitia AZ, aja e parë dhe Z-ja. Ndërsa këtu është ala Gjerma e parë dhe Z-ja. E merën me menë këtë Abaska dhe thotë. Qëfar do në të thotë? Hmm? Qëfar do në të thotë? Par Afrim Zhitia, si duhet të bëjdi, qëka e bani Afrim Zhitia, pa Afrim Zhitia ranë këro. Kjo që ky besim nga këto gjeneratat të reja, kam qërë dhe qërë. Do të thënë ajo që ka duhet të bëja Afrim Zhitia e ka bërë Abazi i Italia. E di, do të mandani më vonë, se është televizion. Në mëndej, kemi pas gjeneratën e tyre, ka arë me një hajdin Abazin, ka arë me të qirë, që kanë parë dhe takime me mineratorët, kanë qenë të ngujuar në Prishtinë, edhe kanë dalë në terene. Në terene kanë qenë të suksesëm, në atë hapsirë që është dashër të vi këtu dhe të deklaruj deklaratën e parë të luftës, a i ka qenë brenda, a ka qenë jashtë, unë kam qenë brenda. Kur kam dalë jashtë, kam takuar atë shenjën tonë, qka nga ka thonë duka gjeni, qka duhet të bëjmë ne. A i ka pas edhe lidhjën tjetër, kuptohet ma heret e ka pas me Fidmila Drocin, Gjev Kresniqin, ata i këmë besuar shumë. Janë bërë dë rryba. Dhe e treta, në ndërkohë, që jashtë vendosër, ka qenë treshi. Kam qenë onë, ka qenë Ramadan Avdiv, Bardhil Mahmuti, edhe Aliu, që vinte si kandidat për këndej. Marveshja ka qenë po ose jo të vazhdojt këndej, sepse djemë kanë mbetur në kufi. Dhe kemi vendosër që të qajmë blokimin. Me vendosë mëri, me përgjithsi, me të gjitha. Por, kër vjenë thika në ashtë, duhet të bëjsh të pa mundërëm. Kër mbështetesh për muri, s'ke që ka të bëjsh, duhet të qajsh murin edhe me kokë. Ka pas një fjallë turë që mori nuk qatë me kokë. Por ata që jënë në zorë, në halë, dhe që kanë dashurinë e madhe për adëmë për familje, në qajnë edhe me kokë. I pari i bi, i dyti i bi, i treti i bi, dhe thjetë edhe mori. Kjo që në basë të kësaj, a i ka marë guximin që të vi në një stinë shumë të ftohtë, si tash, edhe ma ftohtë, kuptohet që atëherë nuk ka qenë kjo smundje, po ka qenë gripi. Si duket, nuk e ka pas këtë smundje, po ka pas gripi. Në vërnuar pak, por ka ardhë me shok. Dhe onë... Ka ardhë një sëmurë që po? Onë kam dashër, unë t'i dalë si barikadë. Ma para të dalë unë. Mbrënda natës kam dalë unë, mbrënda ditës kam dalë ajë. Unë kam dalë për mes Vjenës edhe Tiranës, a i ka dalë hapur, edhe i ka ndi se kemi në distancë shumë të larkë. Onë në Zvitër, a i këtu në Sharë, edhe e ka në pranuar Aliun për njëri që bi risie dhe i bi, dhe është para ato momentet e fundit mendojt i veta, mundeshe t'i bi, si t'ili nuk mundeshe, se i nuk ishte punën kunder Macedonisë. Se unë zuhë të aparment Macedoninë shumë, se ne e kemi ngritur Macedoninë në gjitha periudet. Gjeneratat e mija kanë qenë në kufit me Bulgarinë që ta mbërojnë Macedoninë. Edhe në poror Prizinski të Serbia që e kërkonë, edhe Greqia. Po, është puna se këtu lidhët Serbia, Bulgaria, Greqia, Rusia. Edhe kur të marrësh, e të matës duhet të mirë ndë një veprim të guzimshëm ose të vënuar. Ne kemi marë guzimin që t'i dalim zëtë vendit dhe e kemi bo atë që qëtë e pamundur për t'a bo dhe letë kujtojnë të gjithë që janë strukur edhe policë, edhe ushtarë, edhe generalë në atë kohë janë friksuar shumë. Manda edhe Grekët, në kanë pyjtë edhe Bulgarët, a do të vini dheri të netë, së lëmonë, a do të bete një vetë ama që. Ne kemi thanë një, kemi ardhë për të drejta tonga dhe të hynë këta dje me vajzat që në kanë bete në kufi, në kufi të artificiale.
Pas luftës së vitit 2001, do me thënë, keni qenë deputeti PD-is dhe kryetari shoqatës së veteranëve të luftës ushtrisë lirimtare kombëtare. Cilat janë aktivitetet që zhvillon shoqata juaj? Do me thënë, pas luftës së 2001-shit. Në fillim nuk kemi dashur të hyjmë ne asë në parlament, asë në qeveri. Po keni qenë deputet? Po, në ka zhjith populli dhe ma në fund të kemi pranuar. Mendoj se vitet e para, 4 vitet e para kanë qenë të sukseshme, kemi bërë shumë punë, kemi depërtuar gjitha vise shqiptare që nuk mund të depërtonin dhe në manastir, kemi ngadhnyer me gjithë popullin tonë, dhe në anën tjetër, edhe pala tjetër, Slava Macedone është bindur se duhet të bashkjetohet dhe duhet të bashkveprohet me institucionet atje kur kemi hyrë mbrenda me kuvend. Kur kemi hyrë, para ata kemi qenë njërës mali, do më thonë të papërshtatëshëm, ndërsa ne kemi dalë njërës të rëndohet me ata, me të gjithë që kanë ardhë. Por këtu kanë ardhë edhe taktika e tyre, edhe ndërkomtarëve. Atyre u kanë ardhë ma mirë të në kenë mbrenda se sa në male dhe fusha, edhe nga kanë duruar mbrenda, edhe sepse s'kanë dashtë të nga durojnë, si që mas ka qenë atëheri Ministrë Bungës Mëmë që Ljube Bushkës, ja s'ka dashtë në shohë, edhe të tjerët me ata, ndërsa njëri Jordanosi më ka thanë se ne s'kemi tjetë rrugdallje, po fa shonë ju një përmenda, një udhëheqët atëheshëm, nuk mund tjetë i moshës të ime, të lëse dhe mësë. Po sa shka nga jambane, se po të kjetë mundësia, sot vjen e undjer nga kuvendi. Por që ishim fort e konsoliduar, fort që nga mbështete, edhe Shqipëria, edhe Bota, edhe gjithë, por ka ndodhë faza tjetër e mashtrimit në periuda, 2006 e këmbej, bon taktikën, ata u vedisuan se duhet të mbrojnë vetë vendin, ne u tërhoqëm duke menduar se ndërkombëtarët do të na bojnë diçka të mundur, të bëhemi të barabartë, kemi anë situatën që i kemi sotë. Nuk është ajo që kemi menduar ne. Pjesërisht janë realizuar qëllimet tona. Çfarë ka mbetur pa u realizuar? Sepse të dyja palët, edhe BMR-ja, edhe LSDM-ja, edhe disat janë me mendime të hershme të gjeneratave të vjetra të slavëve të jugut, nuk e duan e përsin tonë dhe ka një perceptim të gabushim, një euforit gabushmi, një krenarit gabushme se janë ata vendorë, janë ata të gjithfuqishëm dhe ata kanë mbështetje evropiane që sa shashtu, edhe nuk dëshirojmë të jemi të barabartë në nivelin që duhet të jemi. Sa i takon shoqatës veteranëve të luftës, kemi bërë përpjekjen maksimale, po deri tash vetëm në mënyrë personale, private, familjare, shoqërore, i kemi mbajtur dhe që së mund të barten e të mbajnë më. Dhe ma keq është vepruar se pas luftës së dytë botërore. Pas luftës e ditë botërore, ata të cilët kanë qenë me balin kombëtar, me gjitha të, kur janë pajtuar të bashkjetojnë, se s'kanë pas qëtë rrugdalje, kanë pas beneficione, ma shumë se sa luftëtarët e liri, të amblimës, shrimtare, kombëtare këtu. Kanë pas librezët e shëndetsis, kanë pas librezët e veteranve, kanë pas ku kanë dash, kanë mund të shkojnë të vinë, e tjera e tjera, tani ndiqen kudo, dhe ata që bënë një rezistencë pas luftës UQK-s, UQK-istët vazhduës të qështë e sa në Alvarar, janë Burgos, në mënyrë të ndryshme. Faktori ndërkombëtare ka ndryshuar mendimin dhe nëshë. Gjithë kanë kanë lutur që ne të qëtësohemi, të bëhemi të urtë dhe të përshtatëshëm për këta anë, ndërsa ta shlusin ditë e natë se si të qëtësohet, edhe të gjejë rrugdalli faktori tjetër që ne anëse e duham, Slavo Macedon, të hynë e vrapë dhe këtë do pasi kështë. Kjo që momentet e fondit janë këta. Macedonia është në Uthkryqë,
veprimtarët janë duhen lidhur dhe drejtësia mungon. Kjo është mendimi juaj. Në tregoni planet për të ardhme në shoqatës, planet për të ardhme në shoqatës. Ne në këtë pikë i shfafim minjohje familjeve dëshmorëve, të blagosërve të lirisë, njerëzve sakrificës, 98 dëshmorë në këto anë, familja Zimberi, këtë antarëshe, disa me nga 2, disa me nga 5, shfaqim minjohje në tonë të thellë që në kanë kuptuar si që duhet. Shfaqim minjohje për luftëtarët e lirisë të cilët kanë mbetur pa punë, janë këthyë për sëri në perëndim. Veçanërisht atyre që kanë mbetur pa duhur, pa kam, pa kafka, të cilët nuk dalin e rrugë, nuk kanë kanë, nuk në ofendojnë, nuk në dëshpërojnë. Dhe thonë, urdhënohet të pijim një kafe, vetëm t'ju shohim. Nuk duhem mjetë, vetë ekzistojnë. Paka shumë, indihmojmë, por kësë me aftonë. Deri në vitin 2004, kemi pasur fondin tonë, liria kombëtare, vendindja të rrëtë, dhe qka kemi fituar ne në mërgim, ua kemi dhanë. Mandit, s'ka mbetur. Dhe janë tash, vetëm 4 familje që ndihmojnë familjet e dëshmarve dhe të martirve. Martirë janë ata që janë vrarë nga popullata, si që janë këta që janë vrarë këto në Porroje e tjere, dhe nga në Sulçanët. Ne përsëri kemi marrë një inisiativë nga jashtë që të ndihmojnë familjet kudo në hapsirën shqiptare. Sot kam dha një vërtetim për këtë çështje. Nëse nuk ndihmohet, ne shkojmë kudo që të rrasaj, në thrasin njerëzit, për të ndihmuar. Si të plagosërit, si të mbeturit pasrehime, si të dëburit që s'kanë dokumente endi administrative këtu në këtë vend, edhe pse i kanë shërbyrë gjithkohën këti vendi, ne do të bëjmë qajrë vetë, por duhet të dinë të gjithë. Nëse nuk në ndihmojnë edhe në këtë vit, nëse nuk marrim statusin e barabartë, nëse nuk kemi perspektivë së bashku për të hynë në Evropë, të ka përthejmë njërë Balkanë, të kemi hynë Balkanë, atërë ne dhe gjemë rrugë tjetër, zidje tjetër. Ne si popullimit pavarur, gjithkohonë, në kohën e sundimit turk, slav, sërb, pologu në ka ushqyrë të gjithve, bile dhe Prizrenin. Mandej edhe hapsira tjera, pelagonia tjera tjera. Ne s'duhem tjetër përvese të shmohat se jemi të këti vendi, e mbrojmë këtë vend për të mirën tonë dhe të tjerët. Kemi aqë drithë, aqë mundësi që të mbajmë luftarët e lirisë që në kanë mbetur pa gjimtyrë, edhe familjet. E ashtë gjithsej që kërkohet, mujorja ashtë 35-20.000. Ashtë holla mund të siguroj edhe njëri i sektari privat. Por atëherë nuk do qëtë ma sektor privat, asë shtetë, por do tjetë një gërmadhë, asë zonë tjetër. Zotri Veliu, të falemderoj shumë që ishe pjesë e misionit tonë, nëse endet ka ngellur edhe diçka për të thënë, për fund edhe një mesazh, ishte shumë i mirë, ajo se duhet një herë për gjithmonë të zgjidhet statusi i veteranëve të UÇK-s, por ne të falemderojmë shumë që ishe pjesë e misionit Karriera. Unë jam minjohë gjithkohën për ju, sepse kam dhënë edhe moherët disa intervista të cilat janë mirë pritër në mërgim dhe në hapsirën shqiptare, dhe sot gjej një ngrosi të kju në një kohë kur të tjeret në presin në teren për të shënuar atë historit lavdishme të kombit tonë, që është e para e jona Baç Gjeshka Sriote Skëndërbet, Isa Boletinit, Mehmet Derallës, edhe Dervish Sarës e të tjereve. Falinderit shumë.
Faleminderit edhe ne. Atëherë të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditën e sotme. Ne veç duam t'ju rikujtojmë se gjithçka që biseduam me bashkëbiseduesin ton ishte vetëm mendimi i atij, redaksia jo nuk mban përgjegjësi. Nga unë Evri Ademi, ngeleni të përshëndetur deri të njëjtën e ardhës.